Përshëndetje dhe duke ju uruar një vit të mbar, dua ta nis komunikimin e parë për këtë vit me një çështje jashtëzakonisht të rëndësishme, kthimin dhe kompensimin e pronave. U bën 10 vite që ka hyrë në fuqi ligji socialist për kthimin e pronave. Një ligj i cili ka përfunduar afatin e zbatimit të tij, ashtu siç thot ligji, brenda 10 viteve do ktheheshin dhe do kompensoheshin të gjithë pronat dhe ka treguar një dështim tjetër të një reforme në një sektor që është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Buxheti angazhuar, ligji thoshte do të ishte mbi 1 miliard euro, pothuajse 100 milion euro çdo vit, është minimal. Vetëm 20% e të gjithë vendimeve që janë në proces ka Agjencia e Trajtimit të Pronave kanë arritur të përfundohen, ndërkohë që duhet kishin përfunduar të tëra brenda afatit 10 vjeçar. Po me pronat të cilat janë në një proces gjyqësor, po me pronat të cilat janë akoma duke u shqyrtuar nga Agjencia e Trajtimit të Pronave, çfarë po ndodh? Po me kompensimin fizik të pronave, çfarë po ndodh? Ku nuk ka mbetur më asnjë cop truall i liri disponueshëm për pronare sepse janë shpërndar të gjithë sa me ligjin e investimeve strategjike, sa me paketën e maleve. Reforma e pronave është një reformë tjetër e dështuar nga qeveria socialiste. Unë besoj që pa kthimin e pronës tek i Zoti nuk mund të kemi as investimet huaja, nuk mund të kemi as drejtësi, por nuk mund të kemi as zbatimin e drejtës kushtetuese të pronës. Qeveria njoftoi ditë të fundit me tamtame të mëdha që ka shpërndar 14 milion euro. 14 milion euro janë një pikë uji në oqeanin e madh të detyrimeve që kanë marrë përsipër këtu e 10 vite më parë. Dhe ky dështim me ligjin e pronave, ky dështim me kthimin e pronave pronarve nuk vjen pa habi, nuk vjen pa surpriza, sepse është pikërisht ajo që kishim paralajmëruar këtu e 10 vite më parë. Ashtu siç kanë dështuar në çdo reformë tjetër, dështuan dhe me pronat.